Mirëdita dhe përshëndetjet e mia më të përzemërta ju, banorëve të Peqinit në këtë shesh dhe kudo që ndodheni sot në Peqin, Elbasan, në Shqipëri dhe jashtë vendi. Përulem me nderimin më të madh para jush, mirënjohjen më të thellë. I nderuar zoti Tomor Alizoti, udhëheqës politik i qarkut të Elbasanit për Partinë Demokratike dhe Aleancën për Shqipërinë Madhështore, i dashur zoti kryetar i Partisë Demokratike për Peqinin, të dashur kandidate dhe kandidatë për deputet në Kuvendin Popullor për Peqinin dhe qarkun e Elbasanit, përfaqësues dinjitozë, me të cilët ne jemi krenarë. Krenar është Elbasani, krenar është e gjithë Shqipëria me një ekip si ky ekip, i cili do të jetë avokat i pamposhtur i interesave tuaja, i kauzave tuaja të drejta në Parlamentin e ardhshëm të Shqipërisë. Të dashur miq, ne vijmë sot për të paraqitur para jush programin e Peqinit madhështor, Elbasanit madhështor dhe Shqipërisë madhështore. E vërteta është se Peqini po të vështrosh në historinë e tij, është një diamant me një histori madhështore, mijëra e mijëra vjeçare. Ai ka pasuri të pafundme, ka tokat ndër më pjelloret, ka lumin, ka kodrat dhe njerëzit e mrekullueshëm punëtorë. E megjithatë të dashur miq, nga Peqini këto vite ikin, ikin dhe vetëm ikin bijtë dhe bijat e saj. Ka një gjë themelore që nuk shkon në këtë vend, nuk shkon në Peqin, nuk shkon në Shqipëri. Ky largim masiv i shqiptarëve nuk vjen se ata nuk duan Peqinin, nuk vjen se ata nuk kanë lidhje malli, zemre me familjen e tyre, nuk vjen se ata nuk e duan Shqipërinë dhe nuk vjen se nuk ka një ëndërr për ta ndërtuar në Peqin, nuk ka një ëndërr për ta ndërtuar në Shqipëri, por kjo vjen se para tyre janë vendosur mure pamundësie, para tyre është vendosur varfëria. Në sofër nuk ka më ushqim për të gjithë, nuk ka më punë për të gjithë, nuk ka më të ardhura. Dhe në këtë mënyrë, në mënyrë të heshtur dhe haptas, prindërit u thonë fëmijëve të tyre, ndiq fatin rrugët e botës, bir apo bijë, se këtu s'mjafton, këtu nuk jetohet më. E vërteta është pra që ky Peqin, kjo Shqipëri, është bërë e pajetueshme. Është bërë e pajetueshme sepse pensionistët që kanë shkri jetën e tyre, energjinë e tyre, sot trajtohen në mënyrën më të pashpirt, trajtohen me një pension mesatar 172 euro, i cili para 12 vitesh ishte 143 euro. Me një pension që sot, krahasuar me 13 vite më parë, blen 2 herë e gjysmë më pak, me një pension që për të blerë sa ç'blije në vitin 2013, duhet ishte 390.000 lekë. Nuk arrin të jetojnë këtu sepse bizneset ndrydhen, gjobiten nga të gjitha anët, kurse fermerët. Kanë toka të mrekullueshme, mund të kenë rendimentet ndër më të lartat, por problemi është se kanë mbështetje mizerabël, kanë injorim të plotë dhe nuk konkurrojnë dot me fermerët e Maqedonisë, fermerët e Kosovës, fermerët e Serbisë, sepse ata marrin nga qeveria mbështetje. Jo një herë apo dy herë, por 5 herë më shumë se sa fermerët e Peqinit. Të gjitha këto bëjnë Të gjitha këto bëjnë të dashur miq që ju të mos që fermeri ynë të mos konkurrojë dot me fermerin maqedonas apo fermerin në Kosovë apo në Serbi. Prodhimet tuaja të mbeten në ara, të hidhen në lumë, ose toka të mbetet djerrë. 80%, 80% e të gjitha fruta zarzavateve që shiten sot në dyqanet tona janë importi, ndërkohë që Shqipëria ka një potencial të jashtëzakonshëm në fruta zarzavate sa asnjë vend tjetër. Në këto kushte, ne kemi një program i cili nuk është një program i shpikur, jo. Ky program bashkon praktikat më të mira të vendeve përreth dhe vendeve tjera. Ky program vendos t'u kthejë paratë qytetarëve shqiptarë. Çdo pensionisti, çdo pensionisti i kërkoj njerëzisht vetëm një gjë. Të shtrojë vetes pyetjen, si ka mundësi që pensionisti malazez që në vitin 2013 merrte gjithsejt 138.000 lek pension mesatar me lek tona të konvertuar, sot merr 450.000 lek. Pse? Ça ndodhi? Plasi nafta në Mal të Zi apo Flori? Jo. Jo, mor, jo. Mali i Zi ka atë turizëm që ka, është një territor i vogël, po pasuri përrallore si Shqipëria nuk ka asnjë vend tjetër. Çfarë ndodhi me, me pensionistin malazez? Ndodhi ajo që qeveria e Malit të Zi, e zgjedhur nga qytetarët e saj, Kthen paratë e taksave tek qytetarët. Taksat që i merr, ua kthen atyre në rroga dhe pensione. Vetëm kaq. Edi Rama, për t'jua freskuar pak memorien të dashur pensioniste e pensionistë, solli këtë vit buxhetin 8 miliard euro. Kishte lënë gjithsejt për pensionet dhe pensionistët 16 milion euro. Për 760.000 burra dhe gra, 16 milion euro. Kur ne kërkuam që të vendosim minimumin jetik dhe pensionin minimal 200 euro. Jo, tha, kjo, kjo, më falni, kjo, tha, na çon në humnerë, po a shkoi Mali i Zi në humnerë që i rriti tre herë pensionet? A shkoi Maqedonia në humnerë që i rriti pensionet nga 133.000 lek që i kishte në 2013 në 390.000 lek? A shkoi Serbia në humnerë që i kishte 140.000 lek dhe sot i ka 405.000 lek? Ku shkon në humnerë? Kujt ia thotë ky këto? Ky tallet me, me nënat, baballarët, gjyshet, gjyshet e këtij vendi. Si i pashpirt. Po rrogat e larta. Si u bënë në Shqipëri, ta dini ju. Sot, zyrtarët shqiptarë marrin rrogat më të larta në Ballkan. Më të larta se të gjithë të tjerët. Dhe sot, diferenca midis rrogës minimale. Dhe rrogës më të lartë është është 14-15 herë sa në asnjë vend tjetër nofta në planet. Mund të ketë ndonjë sulltan, ndonjë mbret, nuk mund të them, por vend demokratik që zhvillon zgjedhje dhe vendos një hendek të tillë të tmerrshëm midis rrogës më të madhe dhe rrogës më të ulët nuk ka, sepse edhe ai me rrogë të ulët ka fëmijë, edhe ai duhet t'i ushqejë ata, pavarësisht çfarë pune bën. Ndaj dhe, ndaj dhe jam sot këtu për të kërkuar nga të gjithë ju, nga të gjithë qytetarët e Peqinit, të gjithë fermerët e Peqinit, të bashkohemi, të bashkohemi për të votuar ndryshimin. Me votën tonë ne mund të bëjmë jo një ndryshim, por ju garantoj dhe ju jap fjalën një ndryshim epokal. Sepse në 100 ditë të para, Ju siguroj se në Shqipëri nuk do ketë pensionist me pension nën 200 euro. Dhe sot me pension nën 172 euro janë 57% e të gjithë pensionistëve shqiptarë. Ju siguroj. Ju siguroj. Se me 11 maj, me votën tuaj, ju jo bëni një ndryshim, por një ndryshim epokal, sepse Pas 11 maj në 100 ditët e para, nuk do ketë rrogëtar me rrogë më të ulët se sa 500 euro në Shqipëri. Dhe se rroga mesatare, rroga mesatare do të jetë 1250 euro. Dhe se nuk do ketë mësues me rrogë ndër 1500 euro.